Pas dekadash në shërbim, avionët luftarak F-5 të epokës të Vietnamit që Tajvani ka patur në flotën e tij po dalin në pension si pjesë e tranzicionit të demokracisë shullore në pajisje më të përparuara. Për të ruajtur ritmin me kërthënimet në rritje nga Kina kontinentale, Tajvani ka përmirësuar asetet e tij ajrore si me pilot ashtu edhe pa pilot, duke përfshirë blerjen e 66 avionëve luftarak F-16V të gjeneratës së fundit dhe përmirësimin e avionëve ekzistues me specifikime moderne. Kina e konsideron nishulli si territorin e vet, edhe nuk e ka të rishur kur kërcënimin e saj për pushtim që kur palët u ndanë me skufësët civile. Në vitin 1949, forcat ajrore ftuan gazetarët të premten për të parë një fluturim të fundit nga F-5, i cili hyri për herë të parë në shërbim në Tajvan në vitin 1965 dhe shumica e tyre tani janë shndruar në aeroplan servitor, avion zbulues ose karrema. Avionët nisën të kryenin një rol mbështetës 30 vjet më parë kur Tajvani filloi të blinte F-16 më moderne amerikane, Mirage 2000 francez dhe Cinquo të zhvilluara në vend. F-5 është një nga avionët luftarak më të prodhuar në botë, me Tajvanin që ishte përdoruesi më i madh në një moment të saktuar me plot 336 prej tyre, duke prodhuar rreth 100 brenda vendit.